Një situatë tragjike ose groteske, më shumë sa tragjike, ndodhi dje në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, ku ishin ftuar qoftë krye prokurori i Republikës, qoftë krye prokurori i prokurorisë speciale, e cila quhet ndryshe në zhargonin popullor SPAK, për të dhënë llogari përballë Parlamentit. Edhe ajo çfarë ishte më komike aty është se në vend që ngriheshin deputetët e qeverisë edhe ta godisnin krye prokurorin, qoftë SPAK-un, qoftë krye prokurorin e shtetit, u ngritën deputetet e opozitës. Deputetet e opozitës, ndërkohë deputetet e mazhurancës, personin i cili ju ka futë 70% shokëve në burg, edhe që sot janë njerëzit më të vetmuar në Tiranë, që kanë qenë jo vetëm njerëz anonim, por kanë qenë oficerë të lartë Partisë Socialiste në 15 vitet e saj, që nga 2005 deri në ardhjen në pushtet e 10-12 vitet e qeverisjes, kuptimin njerëz që kanë 20 vjet ose 30 vjet që janë në atë parti. Shohim deputetët e opozitës duke e sulmuar me gjuhë jo politike, thellësisht personale, dy prokurorët më të mëdhej të Republikës. Ne jemi në një situatë shumë groteskë në Shqipëri. Përveç se kemi qeverinë më të korruptuar, ne jemi në një situatë ku qoftë qeveria, qoftë opozita akuzohen për korrupsion. Njerëzit, eksponentët e lartë qoftë qeverisë, qoftë opozitës, ose janë arrest shtëpie, burg, ose pritet shkojnë drejt arrestit shtëpis, ose, në më thonë, përballen me disa çështje që ata i kanë mbyllë në mënyrë abuzive kur e kanë pas pushtetin. Edhe kjo është tragjike e kësaj situatës në cilën ndodhemi në raport me korrupsionin. Nuk ka vend bot, me sa di unë, ku paralelisht kryetari i bashkisë së kryeqytetit dhe numri 2 i pushtetit është, si thua, duke u hetuar për korrupsion. Ku kryeministri i vendit është i dyshuar për korrupsion. Ku kryetari i partisë më të madhe të opozitës parlamentare është në arrest shtëpie për korrupsion dhe ku kryetari i partisë dytë të opozitës parlamentare pret nga dita e ditë ti pritet fleta e arrestit për korrupsion. Edhe kryetari të partisë tretë opozitare, Lulzim Bashës, po japin çështën e 20 janarit. Çështën e 20 janarit ka edhe rrugën e kombit. E ku kryetari të partisë katërt parlamentare, mos harroni Shtom Doshi, që paradoksalisht është kryetari i Partisë Socialdemokrate. Gjithë socialdemokratët e historisë janë duke u rrotulluar në varr kur e shohin se si emri fisnik i socialdemokracisë është përlyer me emrin i gangsteri si Tom Doshi. Edhe kryetari i pesti partisë opozitare, që është Fatmir Mediu, është prapë... Pra, ku gjithë elita politike e vendit është e dyshuar ose akuzuar për korrupsion. Kjo tregon çfarë niveli skandaloz ka arritur korrupsioni në Shqipëri dhe vetëm sa po del në sipërfaqe. Korrupsioni këtyre 30 viteve, korrupsioni që ka vjedhur gjithçka nga ndihmat humanitare deri tek koncensionet e rrugëve të mëdha. Mirpo ajo që ndodh me institucionet reja drejtësisë për mua është një ujdi e heshtur dhe e pisët midis partive. Shikoni, PD-ja dhe PS-ja janë të dyja të interesuara që institucionet e reja drejtësisë, sidomos SPAK-u, të bëj prapakthim. Se vërtet, SPAK-u nuk ka arritur aty ku do dorim ne të arrinim, po përsëri ka bërë disa hapa për para dhe ata kanë frikë se një ditë, që nuk e di më është e largët apo e afërt, SPAK-u do trokas të dyert e më të pushtetshme. Kështu që ka një ujdi të pisët dhe fshet midis Sali Berishës, Edi Ramës dhe Ilir Metës, që institucionet e reja drejtësisë të bëjnë hapa mbrapa, prokurorët e ndershëm dhe që po bëjnë detyrën e tyre të sulmohen. Sigurisht në qoftë se këtë sulm parlament do ta bënte partia në pushtet, këtu do vinte erë. Këtu do vinte erë një komplot, këtu do vinte erë një pusije kundër institucioneve të reja drejtësisë. Atëherë çfarë ndodh? Sulmi vjen nga partitë e opozitës. Sulmi vjen nga një njeriu hurit dhe elitarit si Flamur Noka për shembull, i cili në vend që të kërkojë, siç do duhet kërkonte çdo parti opozitare, që Edi Rama dhe Iron Viliaj të kenë fatin e Sali Berishës, kërkon që Sali Berisha të ketë fatin e Erion Veliaj dhe Erion Veliaj dhe Edi Ramës
që të qëndroj jashtë burgut. Qëndrimi lëvizjes bashkë është të gjithë në burg, të gjithë të korruptuarit në burg. Asnjë politikan i korruptuar nuk duhet të amnistohet. Në burg bashkë me Sali Berishën duhet shkoj Ilir Meta, bashkë me Sali Berishën dhe Ilir Metën duhet shkoj Edi Rama, Erion Veliaj, ministra të hurit e të litarit, ku diun, Belinda Balluku e të gjitha ata që vjedhin, kanë vjedhur dhe do po vazhdojnë vjedhin sa kohë nuk po përballen me akuza dhe nuk po ju hiqet liria. Po e them edhe herë, në qoftë se qytetari thjesht përballet me burgun, përballet me policinë, përballet me prokurorinë, për shkelje jashtëzakonisht të lehta, për abuzime që zakonisht mund të shkojnë në, më imagjino, një zyrtari i postos, mund të vjedh pak qindra mira lek, e përsëri është dhe përballet me drejtësinë, ata që kanë vjedhur jo qindra mira lek, po qindra mira euro, miliona euro, qindra miliona euro janë në liri. Vazhdojnë të vjedhin, vazhdojnë të abuzojnë, vazhdojnë të nënshkruajnë kontrata koncensionare, vazhdojnë të plaçkisin një popull që është nga popujt më të varfër të Evropës. Të vjedhësh popullin shqiptar është dyfish krim. Çdo kush që vjedh popullin e vet bën një krim, por të vjedhësh një popull që është nga më të varfrit e Evropës sot është dyfish krim, sepse nuk kuptojnë që të vjedhësh njerëzit, shumica e cilve mezi mbushin barkun me bukë, mezi blejnë ilaçet, mezi blejnë kosin, mezi paguajnë qeran, mbyllin edhe freskusen sepse kanë frikë në këto ditë të vapës, se mos i vjen fatura energjisë elektrike jashtëzakonisht e lartë. Pra të vjedhësh popullin shqiptar është dyfish krim dhe këta kriminalë të dyfisht, shumica prej tyre, fatkeqësisht ndodhen ende në liri. Detyra e lëvizjes bashkë, parti politike është që të ngrejë, si thua, ndërgjegjen e qytetarëve shqiptar, që të ushtrojë presion mbi të gjitha institucionet e drejtësisë në mënyrë që të gjithë politikanët e korruptuar të përballen me ligjin. Në qoftë se nuk e arrin kësaj dite, pra ditës ku të gjithë përballen me ligjin për shkeljet e tyre, ne kemi falimentuar si shtet, ne kemi falimentuar si shoqëri. Është shumë interesant, Arlind, se si edhe përveç këtyre politikanëve, është shumë interesante se si kur ftohen në SPAK oligarkët ndryshëm, nuk i përmendet emri. Do të thonë kemi i numër të lartë politikanësh që ftohen në prokurori, ama nuk kemi mjaftueshëm oligark, njerëz që kanë përfituar drejt për drejt dhe e din se si kanë përfituar, dhe është ashtë i qarë, edhe qytetari më i thjesht i Republikës e din se si kanë përfituar këta oligark, përsa ko gjitha rrugët që bëhen të qojnë drejt qendrave tyre tregtare ose resorteve tyre tregtare. Nëna ka qëllu për me taku edhe shumë specialist ose intelektual ose profesionist lirë cilët flasin mi gjuhë për çmuën se kundrejt dhunës edhe mekanizmave të paliqshme që përdorin këta për të monopolizuar dhe për të nxjerrë jashtë tregut shumë tjerë. Si ka mundësi që ka që pak oligark edhe kur shkojnë nuk ju del zëri, për flitet në për qytet si kur është i thashe them, x oligark nejti disa orë në SPAK, ypsilon oligark shkoi edhe u paraqit atje, po nuk i shohim askund, as në media, as në televizion, madje as në portale. I gjojmë, si thashë them. Lopa e shenjtë në Shqipëri nuk janë politikanët, nuk janë pushtetarët, nuk është kryeministri, nuk është presidenti, nuk janë ministrat. Lopa e shenjtë e paprekshme në lirimin politik dhe mediatik në Shqipëri janë oligarkët. Ata janë njerëzit vërtet pushtetshëm. Ata janë njerëzit që kanë 10 miliona, 100 miliona euro pasuri. Ndo një prej tyre ka kaluar dhe 1 miliardçin e pasuris. Në këtë kuptim, kër oligarkët thiren në institucionet e drejtësisë, që fse thiren, së nuk e dip, ka thashe theme që janë të firur aty, mediat heshtin. Pra mediat nuk heshtin për Ilir Beqaj, deli Ilir Beqaj. Edhe kur shkojnë Erion Veliaj, deli dhe Erion Veliaj. Po të shkojnë në një ditë dhe Rama, zorë se do fshihet dot. Shumë i madh për tu, shumë i gjatë për tu shehur. Hajdu 2 metra. Ama në qofse SPAK-u në ditë do thra Samir Manen, Shefik Kastratin, Plum Salilarin, e kështu me radhë. Media do të heshtin. Sepse oligarkët janë financusit e fshet të medjave, ose në mënyrë drejt për drejt, ose në mënyrë të reklamave, ose në mënyrë të gjobave që u paguajnë atyre medjave që mund të kenë në njëherë synimin për të shfaqur atë që ka ndodhur. Nga na tjetër, mua më shqetëson shumë fakti një ide
që ka një farë popularitetin në Shqipëri, se fajtor është vetëm i korruptuari dhe jo korruptuesi. Pra, fajtor është vetëm politikani që lë vetën të korruptohet, sepse politikani kanë zgjedhur qytetarë dhe vetëm politikani duhet të jetë i përgjegjshëm para qytetarëve. Por në fakt, sipas ligjit, në qoftë se ti korrupton një polic, arrestohesh. Kjo është e bukur, që sipas kodit penal, korruptuesi, pra ai që jep paratë dhe i korruptuari, ai që merr paratë, janë bashkëpërgjegjës. Her pas here Ministria e Brendshme mburret se u arrestuan ka qytetarë të cilët kanë tentuar të korruptojnë policë rrugor. Edhe në fakt, fundja, zbatimi ligjit është, se qofse një njeri i jep para policit, ai njeri do duhet të përballet me ligjin. Mirë, por kur këto para japin oligarkët dhe nuk japin një 10.000 lekësh apo një 50.000 lekësh, por japin 10 miliona euro korrupsion, oligarkët fshihen. Oligarkët nuk ekzistojnë askund. Oligarkët nuk ekzistojnë as për shtakun, as për institucionet e drejtësisë, oligarkët deri më sot nuk ekzistojnë as për media. Ata janë të amnistuar. Dhe unë çfarë dyshoj këtu? Dyshoj se duke më amnistuar oligarkët, pra duke amnistuar gjysmën e të keqës, gjysma tjetër të keqës janë politikanët e korruptuar, çfarë ndodh? Përjetësohet e keqja. Përjetësohet korrupsioni. Pra, ekziston ndoshta ideja se mund zvendësohen të korruptuarit në pushtet, po në qoftë se korruptuesit janë të njëjtët dhe vazhdojnë të njëjtën logjik, atëherë thjesht do iki Hoxha Liu, si thot populli, e do zëvëndsohet nga Ali Hoxha. Pra, do zëvëndsohen të korruptuarit, po të njëtë korruptus do vazhdojnë të bëjnë tjene një. Qëpëse ne nuk e ngrenë vedien qytetarë, që korruptuesi dhe i korruptuar janë bashkë përgjegjës, korruptuesi dhe i korruptuar duhet jenë të dy, duhet përballen të dy me ligjin, nuk do shkojmë kur për para. Ne mund zëvëndsojmë një të korruptuar me një tjetër, por ne nuk do të mund ta çrënjosim asnjëherë korrupsionin. Kjo kërkon, po ju them edhe një herë bashkëqytetarëve, një ngritje të vetëdijes qytetare përmbi nivelin aktual. Të gjithë janë bashkëfajtorë dhe do duhet që ligji të veprojë përmbi të gjithë. Këtë them edhe shpesh që kjo teoria e të keqes më të vogël, vetëm sa ka bërë të keqen e madhe ose në jargon popullor të flas pak sa ndyrë ka bërë mutin mullar. Në kuptimin që ne duhet dalim, shpesh duan të na kornizojnë brenda këtij vështrimi të rotacionit të skeqes më të vogël, kur them se ne duhet të mendojmë për të mirën e madhe, për të mirën radikale, domethënë, për ndryshimet e mëdha. Nuk kemi më kohë as si shoqëri, as si gjenerata, as si popull të humbasim në jo po pse merresh ti me oligarkun, merre vetëm me politikanin. Është i përkufizimi i Robespierre, thotë çfarë don ai që nuk don as diktaturë, po nuk don as lirinë e vërtetë, domethënë një shoqëri drejtë dhe demokratike, thotë do vet pa korrupsion. Kështu më duket edhe kjo pikpamje. Shikoj, ne duhet vetëdijsohemi që korrupsioni po na gryen nga brenda. Nuk po gryen vetëm shtetin, po gryen shoqërinë, po gryen individin, ëndrat e tij. E para një herë po largon çdo vit 10 mijëra qytetarë në moshë të re, në moshë pune nga Shqipëria. E dyta, po gryen shtetin, po shkatron shërbimet publike kryesore të shtetit. Dhe ne nga ana tjetër do duhet vetëdijsohemi që, si thua, përfaqësuesit politik nuk janë aty për të vjedhur dhe pasaj për të bërë në një punë. Përfaqësuesit politik është njëri që ti e merë në punë. Është njëri i cili duhet të veproj për ty, nga që ti në përdiqëmëri je duke shkuar në punë. Thilbi demokracisë përfaqësuese është ky. Me qënë se unë duhet jem 8 orë ose më shumë në punë, unë nuk kam kohë qytetarë të merem për ditë me politikë, kështu që e mëroj dhe i lidhë një rrogë shumë të mirë disa përfaqësuesve politikë. Përfaqësuesit politikë, nga deputeti, ministri, kryeministri, presidenti, e kështu me radhë, gjithë duhet jetojnë përmes rrogës tyre dhe në Shqipëri rroga është shumë e lartë, më burr. Është mbi 3 milion lek të vjetra dhe këta njerëz që marrin besimin e 3 milionë kanë zyrtarisht, se mund të shkojë me dieta, telefonata, karburant, qera, mund të shkojë 4-5 milionë arlin. Dhe këta njerëz që marrin kaq shumë nga populli në mënyrë të ligjshme, ju duken paratë të ligjshme si bakshish. Dhe në këtë kuptim, ajo që bëjnë është që të vjedhin 10 fishin, 100 fishin e parave që populli jep në mënyrë të ligjshme. Bashkëqytetarët tanë duhet të kuptojnë që korrupsioni nuk duhet toleruar, nuk të jemi disfatis, duke thënë, korrupsioni që i pashmangë që i shala vjedhin si miu dhe jo si ariu. Jo, a i që vjedh si miu, nesër do të vjedh si një, si tuash, kafsh
brejtëse, akoma dhe me madhe, e pas nesë do të vjedhë si Ariu, si Luani, si Elefanti, korrupcioni nuk ka fund. Ose i shtypet koka në gjenezën e vetë, ose do të na e shtypa i kokën ne. Ne, syetarë, kemi detyrën të luftojmë korrupcioni në rënjë.